Komisioneria Bashkimit Evropian për punët e brendshme deklaroj të shtunën se Shqipëria ka përmbushur kushtet e nevojshme për të njësur konferencen e parën dërqiveritare. Do të doja të përgëzoja Shqipërinë për arritjet e shënuara në fushën e drejtësisë, sigurisë dhe emigracionit. Ilva Johansson tha në konferencën e përbashkët me Ministrin Blendi Quqi në Kakavi se progresët shënuar edhe në goditjen e veprave kriminale që ndodhe në kufi edhe pse duhet e ndëpun. Lufta kunder krimit dhe menagjimi migracionit janë fenomenen ndërkufitare, kufitare, ndajnë duhet të punojmë së bashku. Grupet kriminale po bëhen gjithmonë më shumë ndërkombëtare dhe po përdorin shumë të e për mjedisin digital. Ministri Brendshëm, Bledi Quqi, soldi në vëmëndje disa statistika për të treguar se Shqipëria ka arritur sukses në goditjen e migracionit të palishëm. Kjo është rritu numri i klandestinve dhe migrantve që vim nga Greqia në Shqipëri, pra 2020-a shqifra ishte rrëth 18.000 të tjilë, vetëm në 2020-ën janë 112 procedime qështje që lidhen me trafikun e njëzë dhe drogës që generohen nga kufjeja. Ministri dhe Komisioneri a Bashkimit e Europian pa nga afer punën e përbashkët të Frontex dhe Policis Shqiptare të cilët patrullojnë për gjatë kufirit të gjelëbër me Greqin.